Ungjilli I ditës. Edhe kur pa turmën, I u dhimbë për ta, sepse ishin lodhur e shpëndar si dhënë që s'kan bari. Atëherë u thot nxënësit të tij. Të korrat janë të shumta, po punëtorët janë të pakët. Lutjuni pra të Zotit të korrave që të nxjerrë punëtorë për të korrat e tij. Edhe si thiri të 12 nxënësit e tij, u dha atyre pushtet kundër frymëve të ndyra që t'i nxjerrin ato dhe të shërojnë çdo sëmundje, çdo lëngat. Edhe emrat e të 12 apostujve janë këto. I pari, Simoni, që thuhet Pjetër, dhe Andrea vëlla I tij, Filipi dhe Bartholomeu, Thomai dhe Matheta Grambledhësi, Jakovi I Alfeut dhe Leveut, që u quajt me përmbiemrin Tade, Simon Kananeasi dhe Juda I Iskarioti, I cili edhe tradhtoi atë. Këta të 12 dërgoi Jesui, pasi I porositi ata duke thënë, në udhë kombesh mos shkoni, dhe në qytet samaritanësh mos hyni, por shkoni më tepër në përdhen të humburat të shtëpisë e Izraelit. Edhe duke shkuar, predikoni duke thënë se u afrua mbretëria e qieve, shëroni të sëmur, pastroni lebroz, ngjallni të vdekur, nxirrni I djaj. Falas morët, falas jepni. Dëgjuat Ungjilli I ditës sipas Mateut, kreu 9, vargu 36, deri kreu 10, vargu 8. Komenti Ungjillit. Dashur më krishtin sot në Ungjillin sipas Mateut, lexojmë nga kapitulli 9, vargu 36 deri në vargun 38 dhe nga kapitulli 10, vargu 1 deri në vargun 8. Edhe kur pa turmën, ju dhimbës për ta, sepse ishin lodhur e shpëndar si dhenë që s'kan bari. Pra, Zoti Jezu Krisht bariu I mirë, pati dhimbje për atë turmë të lodhur, e cila mbante të gjithë peshën e ligjit, dhe aq më tepër atë turmë e cila s'kishte bari. Ishte një kohë gjatë që populli I Izraelit nuk kishte profet, dhe ai që erdhi mbas një kohë që quhet një kohë e heshtjes, ishte shënjuar parenci pak zor, dhe bariu I vërtet tashmë ishte midis tyre dhe ky ishte Zoti Jezu Krisht. Zoti t'ju dhimbë kjo turmë. Gjithmonë Zoti ka dhimbje për njerëzit, të cilin I pengjan asa turme që ecën e lodhur në rrugtimin e jetës. Dhe aq më tepër ajo turm e cila s'ka bari dhe nuk di ku të shkojë. Edhe këtë herë populli shfaqet si dele dhe ne duhet dim se delja është një kafshë që patjetër ka nevojë për bari. Nëse një dele nuk ka bari, një tuf delesh nuk ka bari, ajo rrezikon të shpërndahet dhe të bjejë pre e ujkut. Kështu edhe njerëzit I përngjajnë deleve, të cilët s'kan bari, janë të shpërndara
dhe rrezikohen prej ujkut të mençëm që është djalli. Vargu 37 thot: Atëherë u thon nxënësve të tij, të korat janë të shumta, pomputorët janë të pakt. Zoti flet me një tjetër parabol, pra I krahason shpirtrat e besnikëve me një arë me grur. Duhet dim se ishte shumë e mundishme në atë kohë që të korje një arë me grur, sepse bëhesh me dorë, por nuk mund ta bënte një person, duheshin shumë punëtor të shkonin në këtë arë. Prandaj dhe Zoti thotë të korat janë të shumta, sepse shumë njerëz tashmë kishin filluar të besonin në Zotin Jezu Krisht dhe gjithnjë më tepër do ketë njerëz që do besojnë tek ai dhe do kenë nevojë për drejtim, do kenë nevojë për të mbledhur, do kenë nevojë për të korur, pra për të hyrë në ambaret qellore, që është kisha edhe mbretëria e qeve. Por punëtorët janë të pakt. Jo vetëm në atë kohë që punëtorët ishin të pakt, pra Zoti kishte një numër të kufizuar nxënësish, 12, dhe pasaj ata do të kalonin në 70 dishepujt, por gjithmonë kjo është një sfidë për kishën, sepse njerëzit gjithnjë e më tepër dëshirojnë të besojnë në personin e Zotit Jezu Krisht duke parë atë si bariun e vërtet. Dhe kisha bën këtë lutje që thotë dhe Zoti në vargun 38. Lutuni pra Zotit të korave që nxjerr punëtor për të korat e tij. Pra, Zoti tha dishepujve, lutuni Zotit të korave që është vet ai, të nxjerr punëtor për të korat e tij. Gjithmonë është një lutje, si thash, një sfidë për kishën që të dalin punëtor të ri, të dërguar nga Zoti. Pra, jo thjesht nga dëshira tyre njerëzore, por të dërguar nga Zoti, të mbushur me hirin apostolik, të cilët do të kenë dhimbje, siç ka bariu, do të jenë të gatshëm të hynë në mundim për të bërë këtë korje të madhe, pra për të mbledhur këto shpirtra në hambaret e Zotit, pra në kishën e tij dhe në mbretërinë e tij. Pra tham në fillim që nxënësit ishin të kufizuar, një numër 12, pasaj shikojmë që Zoti thret edhe 70 të tjerë, këtë gjë e kemi te Ungjilli sipas Lukajt, pasaj Zoti zgjodhi edhe 70 nxënës. Këti rrethi shtohen edhe gratë mirapruse, po t'i mbledhin të gjithë bashkë bëheshin 120 veta. Pa tjetër që kishte një numër i vogël, për para gjithasaj punët të madhe, që i priste këta dishepuj, këta bashkëpunëtorë të Zotit. Në vargun 10 thuhet, edhe si thiri të 12 nxënës e tij, u dha atyre pushtet kundër frymërave të ndyra, që t'i nxjerrin ato dhe të shërojë çdo sëmundje e çdo rëngat. Patjetër që të 12 nxënësit ishin thirrur më përpara, por tani Zoti i thret ata për një mision të veçantë. Shikoni që Zoti Jezu Krisht jo vetëm bënte mrekulli vet, pra, siç kemi parë dhe dëgjuar, shëronte çdo sëmundje, lëngat, largonte çdo frymë të ligë e kundështare, por këtë fuqi, këtë autoritet ai ia u dha edhe dishepujve nxënësve të tij. Është një gjë e pazakont, dhe nuk e kemi parë në asnjë nga të tjerë njerëz, të cilët ishin mbushur me hirën e Perëndis, për profetët, që mund t'ja kalonin këtë fuqi mrekullibërie të tjerëve. Sepse njeriu nuk mund t'ja përsjellë njerëzit atë hir që ka marrë nga Perëndia. Vetëm Perëndia ka të drejtë të ndajë nga hiri i tij. Prandaj, dhe Zoti Jezu Krisht, nëpërmjet këtij pushteti që u dha apostujve për të bërë shërime dhe për të larguar frymët të ndyra, tregonte se ishte vetë Perëndia që ndan prej hirit të tij. Numri 12 simbolizon 12 fiset e Izraelit dhe Zoti Krishti dërgon dishepujt 2 nga 2 për të predikuar. Në Ungjillin sipas Lukajt thuhet se për herë të parë i quhen ata apostuj. Apostull është fjalë greke do të i dërguar dhe siç thash, numri 12 ishte një numër simbolik, sepse në dhjatën e vjetër që 12 patriarkët e popullit Izraelit dhe 12 fiset e Izraelit. Dhe emrat e 12 apostujve janë këta: Simoni që quhet Pjetër. Petro ishte i biri Jonas. Simoni ose Simeoni nga Batsejda e Galiles, i cili përshkonte në liqen kur Krishti e ftoi së bashku me vëllain Andrean. Më vonë e ndroi emrin duke i quajtur Kefa. Pra Petro, është e përkthyer në greqisht dhe thot gur. Ishte i martuar dhe përmendet si babai i Petronilës, që është shenjtore kishës dhe bashkort i Maris. Së bashku me apostut Jakov e Johan ishin tre nxënësit e dashur të Zotit që u gjenden në çastet e rëndësishme të jetës së Zotit Jezu Krisht. Petro u bë korifeu i apostujve, pra i pari apostujve dhe mori pjesë në mënyrë aktive në gjithë veprimtarinë trevjeçare të Zotit Krisht. Dhe Zoti Jezu Krisht e lumëroi atë sepse ai kuptoi dhe pohoi se ishte i biri Perëndis, por si shikojmë edhe qortoi për ndryshimet e tij.
Andrea vllajti ishte I pari për peshkatarve të Galilejës, të cilët Krishti I ftoi për të bërë apostull dhe predikues. Andrea I parathirur është vllaj I para kreut, ose mund themi I parit, Pjetër, që pra, si shtam, ishte korifeu I pari ndër apostujt. Edhe ky ishte biri Jonat për Betsaidës së Galilejës. Ushtroi profesionin si peshkatar në ujrat e qeta të Tiberiadës, ishte njëri I durimit që ditë të hedhë rjetën dhe e lë veten në mëshirën e Perëndisë. Por mund të themi se disa ujra të tjera do të luajnë rol të rëndësishëm në jetën e tij, pra do ta bënin peshkatar të njerëzve. Atje në ujrat e Jordanit dëgjoi predikimin e Johanit, I cili ishte një personalitet I madh profetik, pra ai ishte një prej dëgjuesve dhe nxënësve të Parëndisit, ndoqi predikimet e tij dhe ditë e natë priste mesin e shumë pritur. Jakovi I Zebedeut. Jakovi ishte biri I Zebedeut dhe I Salomos, vllai I madh I Shonjan theologut, me origjinë nga qytete Betsaida të Galiles, pas testës që I bëri vëllezëve Andrea dhe Petro, të bive të Johanit, për të dëgjuar mësimin e ti, Zoti Krisht shtoi dhe Jakovin së bashku me vllain e ti Johanin, që të dy vëllezërit lanë tatin, lundrën dhe gjithë pasurit të tyre dhe pasuan Krishtin. Kjo thirje ishte përfundimtare, pasi edhe më parë ata e kishin pasuar Zotin pas pagëzimit të ti, kur Johan pagëzori dëshmoi se ai është Mesia. Si që shikojmë edhe nga ngjarjet e përshkruara në Ungjill, Jakovi, sikurse Pietri dhe Johani, zinte një vend të veçantë dhe vlerësuan shumë nga Zoti Unë Jezu Krisht dhe këtë kemi në shumë vende të shkrimit shenjë. Flasim për Johanin, që ishte I vllai Jakobit. Johani ishte nga një fshat I humbur I Galilejës, që quhet Betsaida, ishte djali I Zebedeut, peshkatarit dhe I Salomos, e cila ishte bija Josifit, pra e vlerësorit të Hylincës. Sepse Josifi kishte patur nga martesa e parë 4 djem dhe 3 vajza. Pra, ata vlezër dhe ato mota që përmënden në shkrimin e shenjë, si vlezër dhe mota të Jesuit, si pas traditës kishës, nuk janë bitë e Josifit dhe të virgjeres zonjë Shëmari, por janë bitë e Josifit me gruan e parë. Johani së bashkë me vllain e ti Jakovin, po ndimon të tatin e ti kur u thirr nga Zoti për të ndjekur pas dhe për të bërë peshkatar njerëzish. Ai e la me njerë gjithçka dhe ndoqi pas mësimin qellor. Ai ishte një nga tre nxënësit që Zoti mori me vete në malin Tabor, ishte një nga tre nxënësit e pranishëm në shërimin e bijës së Jairit, që siç dim, kishte vdekur dhe u ngjall. Ishte ai që pushoi në gjinin e Isuit gjatë darkës mistike. Kur u kryqëzua Zoti, ai dhe Ylincia ishin të vetmi që qëndruan pranë kryqit, duke treguar besnikëritë pa shoqe. Ai e pa Zotin Krisht pas ngjalljes së bashku me nxënësit e tjerë duke marrë prej tij misionin për të prapur kudo lajmin e mirë. Dim se Johani predikoi në Azinë e Vogël, që ishte në atë kohë vendi më me shumë idhujtari. Filipi dhe Bartolomeo, Thomai dhe Mateo, kumerqari, Jakovi Alfeu dhe Leveu, që u quajtën me përmbiemër Thadhe. Filipi dhe Bartolomeo. Filipi, që më përardhi nga Betsaida e Galilejës dhe ishte një nga 12 apostujt. Me njerë pasirës të ti në misionin apostolik, nëzitoj dhe bindi mikun e ti, Nathanael ose Bartolome, se kishin gjetur mesin e shumë pritur. Para shumë fishimit të 5 bukve, mësusi vuri Filipi në provë dhe pyti se ku do të blinin aq buk për gjindjen, dhe Filipi nga nati u abit se ku do të gjendeshin aq para për të blerë bukut. Filipi dhe Andrea I parthirët dëgjuan nga Perëndi njeriu se erdi ora që të lavdërohet biri njeriu. Gjatë darkës mistike, Krishti, duke marrë shkas nga lutja e Filipit që t'i tregon të atin, shpalli njerëshmërinë e tyre, pra njerëshmërinë e ti njësoj me atin, duke thënë, kush më ka par mua, ka par atin. Bartolomeu ose Nathanaili, a I rritë nga Kana e Galilejës dhe u thirë për Filipit për të njohur mesin. Tradita e shenja thotë se a I predikoj krishterimin të kindianët, të cilve u dorëzoi ungjillin si pas Mateut. U kryzua nga I lojtarët në Armeni. Thomai, apostulli I shenjtë Thomai, I quajtur edhe Binjak, lindi në Jude nga prindër të varfër, të cilët e mësuan me përkushtim të madh për ligjin e Mojsiut. Sapo Krishti u shfaq dhe ftoi ta ndiqte, Thomai la barkën dhe rreta dhe u bë një prej 12-ve. Megjithëse u përndoq, u poshtrua dhe u godit shumë herë me gur nga Judent, ai prapë se prapë ndoqi kudo Zotin me zell të madh. Kur Krishti po shkonte në Jeruzalem për të flijuar, Thomai u tha apostullëve të tjerë, "Të shkojmë dhe ne që të vdesim me të." Pasi mundi vdekjen me ngjalljen e tij, shpëtimtari I botës ju shfaq dishepujve, të cilët ishin mbyllur në shtëpinë në Jeruzalem nga frika judeve. Kur ai u tregoi shenjat e plagëve të tij mbi trup, ata mbushën plot me gëzim sepse e njohën atë. Nga një vendim ynor,
Thomai nuk ndodhi me të tjerë në atë moment. Dhe kur dishepujt thanë se kishin parë Zotin e ngjallur, ai nuk e besoi. Por më vonë, të dielën tjetër ai pa Zotin e ngjallur, preku me gishtin e tij shenjat e plagëve të tij dhe u gjonizua dhe tha: Zoti im edhe Perëndia im. Mateu kumërqari. Mateu ishte nga Kana e Galiles, pra nga vendi ku Krishti bëri mrekullin e parë. Para se të bëjnë nxënës i Krishtit, ai quhej Levi dhe profesioni i tij ishte ai i agramblesit, pra kishte të drejtën nga shteti romak që mbitte taksa. Dhe ai në vend që të merrte sa e urdhëronte ligji, merrte më tepër dhe pasuroi duke vjedhur të tjerët. Pas tezës që i bëri Zoti Krisht duke thënë më ndiq, Mateu e pasoi më një herë. Jo vetëm braktisi profesionin mëkatar për atë kohë, por me gëzim e ftoi Zotin në shtëpinë e tij. Gjithashtu ai ftoi në shtëpinë e tij shumë mëkatar të agramblesit të tjerë që donin të dëgjonin mësimin e Zotit Krisht. Jakovi Alfeut. Jakovi ishte vëllai i ungjillorit Mathe dhe biri i Alfeut. Jakovi, pasi luftoi për të vërtetën e Krishtit në Jeruzalem, më pas shkoi edhe në vende të tjera për të predikuar ungjillin. Atje shkatroi dhe përmbysi altarët e idhujve dhe me hirin e Perëndis shëroi sëmundje të ndyshme. Shën Jakovi, duke imituar shembullin e Zotit Krisht, pasoi vdekje në kryq. Leveu, që u quhet Tade. Tade ka kuptimin dashamirës. Emri i tij i vërtet është Juda dhe qej vëllai i Jakovit. Simon Kananiti dhe Judi Iskarioti, i cili edhe tradhoi atë. Simon Kananiti, ky apostull i shenjtë, është ai i cili quhet edhe Nathanael. Ishte nga Kana e Galiles, që ishte 7 milje në veri të Nazaretit. Thuhet se ai ishte dhëndri i dasmës në Kana, në cilën Krishti bëri mrekullinë e parë për të shndruar ujin në verë. Kur pak të mrekulli, Simoni la shtëpinë e tij dhe pasoi Krishtin. Ai u bën një nga apostujt më të zëdhshëm të Zotit Krisht. Nga ungjillori Mathe, ky apostull quhet Simon Kananeasi, kurse nga ungjillori Luka quhet Simon Zeloti, që do thot i zëdhshëm. Dhe i fundit Juda Iskarioti. Juda ishte biri Simonit. Në fakt na jep ungjillori Joan, Juda ishte i vetmi që nuk kishte nga qyteti Galiles. Ai kishte lindur në qytetin Kariot, prandaj quhet edhe Juda Iskarioti, duke marr emrin e vëllindjes së tij. Dim që Juda Iskarioti ishte ai që tradhtoi Zotin për 30 monedha argjendi. Këta të 12 dërgoi Jesui pasi porositi ata duke thënë: "Në udh gjindarësh mos shkoni dhe në qytet samaritësh mos hyni." Mos hyni në qytet samaritësh. Samaria gjendej midis Judes dhe Galiles. Samaritarët që janë fis i përzier dhe kishin armiqësi me Judent. Samaritarët njinin vetëm 5 librat e Mojsiut dhe prisin ardhen e Mesis. Armiqësia midis Judeve dhe Samaritarëve kishte lindur në kohën kur Judent u kthyen nga robëria babilonike. Samaritanët nuk i ndihmuan Judent që të rindërtonin tempullin, po ndërtuan një tempull në malin Karazin. Dhe vargu 6 na thotë: "Por shkonin më tepër nëpër dhënët e humbura të shtëpisë e Izraelit." Pra Zoti Krisht i dha këtë mision të kufizuar apostujve, sepse ishte ky popull i Izraelit që kishte të ruajtur ligjin dhe profetët, që prisin ardhjen e Mesias dhe të Krishtit. Pra duhet të shkojë tek ata në fillim, duhet bëj një dëshmi e hapur dhe personale, dhe këtu ishte dhe përgjegjësia e popullit i Izraelit, që do ta pranonte ose do ta mohonte ardhjen e shpëtimtarit e Mesisë së shumë pritur. Vargu 7 na thot: "Dhe duke vajtur lëçini duke thënë se u ofrua mbretëria e qeve." Pra, apostujt ishin si të dërguar që tregonin se mbretëria e qeve ishte afër. Dhe mbretëria e qeve ishte në personin e Zotit Jezu Krisht. Mbreti kishte ardhur, dhe bashkë me mbretin kishte ardhur edhe mbretëria e qeve. Të pranoi Jezu Krishtin do thot të ishe pjesëtar i mbretërisë së qeve. Të refuzoi atë do thot që ti e përjashtoi veten nga kjo mbretëri. Dhe vargu 8 na thot: "Shoroni të sëmur, qëroni të kremosur, ngjallni të vdekur, nxjerrni djaj, dhurat morët, dhurat epni." Patjetër që apostujt si të dërguar kishin dhe kredencialet e tyre për treguar se ishin të dërguarit e mbretit, pra kishin fuqi për të bërë mrekulli si shërime të çdo sëmundje, shërimi i lebrës që ishte një shërim që vinte vetëm prej Zotit, pra quhej sëmundje shenjtë. Nuk mund shërojmë asnjë lloj ilaçi, ngjallja e të vdekur patjetër që ishte një veprim që bënte vetëm Zoti, dhe nxjerrja e djajve patjetër tregonte përse një veprim që bënte vetëm Zoti. Pra, ai që kishte dërguar ishte Zoti i njeri, dhe kështu apostujt me këtë fuqi, me këto kredenciale, ju tregonin
Poblit Izraelit se tashmë mbreti I shumë pritur, Krishti, Zoti, kishte ardhur. Dhe dhurat muar, dhurat epnit. Pa tjetër që aposën nuk duhet kërkoni shpërblim, se atë që e morën falas, por edhe falas ata duhet a jepni. Edhe kjo mbetet gjithmonë një sfit për të dërguarit e Zotit. Dëgjuat komentin e Ungjillit.